Presidenti i Kosovës, Vjosa Osmani, së bashku me kryeministrin e Kosovës, Albin Kurti, kanë bërë homazhe në kompleksin memorial Adem Jashari në Prekaz. Osmani dhe Kurti kanë zhvilluar homazhet së bashku me rastin e 28 nëntorit, ditës së flamurit. Presidenti Osmani në fjalën e saj ka përmendur sakrificat e brezave të shumt që ndihmuan dhe luftuan për shpalljen e pavarësisë së Shqipërisë në vitin 1912. Jemi këtu sot me 28 nëntor për të nderuar sakrificën e brezave të shumt, e cila kulmoi me shpalljen e pavarësisë së Shqipërisë në vitin 1912, por vazhdoi edhe me shumë sakrifica të shqiptarëve gjithandej për liri. Prandaj edhe sot e filluam ditën tek komandanti legjendar Adem Jashari dhe familja Jashari për të nderuar sakrificën e tyre. Ndërkohë kryeministri Albin Kurti ka specifikuar ditën e sotme si ditën themelore të identitetit kombëtar shqiptar. 28 nëntorin që është një datë themelore e identitetit kombëtar shqiptar e që lidhet me ngjarjet më të rëndësishme historike tonat. Shqipëria feston sot 109 vite që nga shpallja e pavarësisë me 28 nëntor të vitit 1912, kur Ismail Qemali ngriti flamurin në Vlorë duke shpallur të pavarur Shqipërinë.